duke marrë shkas nga akuzat e vazhdueshme të Partisë Demokratike, por edhe të disa portaleve të cilat i ofrojnë publikut informacion të pavërtet apo të shtrembluar, Këshilli i Ministrave ka ndërmarrë një listë të re. Transparenca.al është portali i ri online në cilën ne si qeveri do të ofrojmë gjithë informacionin e nevojshëm për çdo akuzë apo pretendim të ngritur qoftë nga media, qoftë nga opozita. Me shpresën se ky portal do të kthehet në një pikë referimi për gazetarët, të cilët do të kenë mundësi të informohen përpara se të shkruajnë, por edhe për publikun e gjerë, ne do të fillojmë të publikojmë që sot të gjithë informacionin e nevojshëm që qeveria shqiptare të komunikojë në një mënyrë sa më të drejtpërdrejtë dhe transparente me shqiptarët e shqiptarëve.